Pamje të rënda publikohet momenti kur Aja Sulejmani merr para çiftin dhe fosh një natyrë 3 muajsh. Një aksident i rënd ndodhi ditën e diel në Tiran ku një makinë Mercedes G-Class përplasi në rrugën e Kavajës një çift me foshnjën e tyre 3 muajsh, ndërsa po kaloni në vijat e bardha. Publikohet momenti kur ka ndodhur aksidenti, si shihet edhe nga pamjet, çifti, Arjan dhe Vilma Konomi, ndodhen në trotuar në pritje të semaforit dhe sa po hape drita e shile cila u jep akses kalimtarve për të kaluar rrugën, buri dhe gruaja bashkë me karrocën e foshnjës nisen të qetë për në anën tjetër të trotuarit, por në mes të rrugës mjeti Mercedes G-Class i drejtuar nga 39-vjeçari Aja Sulejmani përplas. Si shihet edhe në videon e publikuar, foshnja shpëton pasi mamaja Vilma Konomi e shtyn me forcë të mos e kap makina, por nuk kanë të njëjtën fat prindrit. Janë kalimtarët ata të cilët u japin ndihmën e parë të plagosurve ndërsa njoftojnë edhe ambulancën. Ndërkohë, si shihet edhe në videon e publikuar, drejtuesi mjetit, por edhe pasagjeri, janë larguar me njëherë nga vendi ngjarjes. Aratisja 2 personave që kanë qenë brenda mjetit luksoz që shkaktoi aksidentin ka zgjatur vetëm pak orë. Ka qenë fillimisht pasagjeri ai që ka rënë në prangat e policisë dhe më pas edhe drejtuesi mjetit Aja Sulejmani. 39-vjeçari Aja Sulejmani ka qenë shpallur në kërkim nga drejtësia britanike pasi akuzohet për trafik droge, ndërkohë që më herët është raportuar se gjatë viteve të fundit punonte në Gjermani.